si funksionon sistemi i zgjedhjeve fillestare në Shtetet Bashkuara. Janari synon nisjen e garave në rajonet brenda Shtetit të Bashkuar, të cilët përcaktojnë kandidatët për president. Procesi i votimit, i cili përfshin dhe zgjedhjet brenda partiake, zgjat gati 6 muaj të përcillet të konventat republikane dhe demokratike në korrikte në gusht, në të cilat parti e zgjedh kandidatin për zgjedhjet e përgjithshme të nëntorit. Por çfarë bëhet në fazën fillestare? Zgjedhjet fillestare nënkupton një proces të gjerë votimi në cilin votuesit e përzgjedhin kandidatin partiak që më vonë garon në zgjedhjet e përgjithshme. Rregullat për këtë fazë përfshin atë se kush mund votojë përcaktohen nga shtetat e partisë. Për dallim nga zgjedhjet brenda partiake, votuesit në zgjedhjet fillestare bëjnë votim të fshehtë për kandidatët e tyre dhe mund të votojnë në çfarëdo orari në ditën e zgjedhjeve. Po çfarë janë zgjedhjet brenda partiake? Zgjedhjet brenda partisë janë një mënyrë që partia të zgjedhë të nominuarit e saj për zgjedhjet e përgjithshme. Për dallim nga zgjedhjet fillestare, zgjedhjet brenda partisë përbën një sistem të grumbullimeve lokale, të cilët zakonisht organizohen në kohë të caktuar dhe zgjasin disa orë. Në këto pjesëmarrëse mundësohet që të diskutojnë publikisht për kandidatët që do të garojnë në votime, në disa raste bëhet me ngritje dore. Këto zgjedhje kanë qenë dikur mënyra më e shpeshtë e zgjedhjeve më të nominuarve për president, donse tani shumë pak shtete varen prej kësaj metode apo kalkës. Si ndikojnë këto dy procese për kandidatët? Në të dyja proceset, votuesit amerikan nuk i përzgjedhin drejt për drejt kandidatët e tyre në rrugën për zgjedhjet e përgjithshme. Ata vetëm përzgjedhin delegatët, të cilët më pas vendosin për të nominuarit në konventat kombëtare të partive. Të nominuarit më pas do të garojmë në zgjedhjet e përgjithshme në nëntor. Sa më popullor që është një shtet, aq më shumë delegatë dërgon në konventat kombëtare. Por çfarë strategjie kanë kandidatët? Natyra e shkallëzuar e kalendarit zgjedhor i mundson kandidatëve të fokusojnë burimet e tyre në disa grupe zgjedhësh në një kohë të ndryshme. Zakonisht kandidatët fokusojnë që të fitojnë disa apo të gjitha shtetet në faza fillestare për të fituar momentin, duke rritur numrin e delegatëve, numrin më të madh të delegatëve ka Kalifornia, Texas dhe Florida. Po cilat shtete votojnë të para? Tradicionalisht Iowa, i mban zgjedhjet e para brenda dhe New Hampshire po ashtu zgjedhjet fillestare, ndërsa Partia Republikane do të vazhdojë të nisin e garave të nominimeve në këto shtete. Partia Demokrate synon nisin e garave në Karolinën e Jugut, me arsyetimin se ky shtet përfaqëson më së miri demografinë e partisë. Si rezultat, Komiteti Kombëtar Demokratik e ka pezulluar procesin e zgjedhjeve brenda partisë në Iowa. Aty do t'i mbajë zgjedhjet fillestare në mars dhe u ka bërë thirrje kandidatëve të mos vendosin emrat e tyre në zgjedhjet në New Hampshire. Po çfarë është super e marta? Në shumicën e shteteve amerikare dhe territorëve, mbajnë zgjedhjet fillestare të martë. Super e marta është dikur ku numri i madh i juridiksioneve i mbajnë garat nominuese, të vit është caktuar data 5 marsit, ku 15 shtete do zgjedhin kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet e përgjithshme. Por si shpërndahen delegatët? Mënyra se si shpërndahen delegatët varet prej rregullave të secilit shteti. Në disa shtete, për shembull në Kaliforni, të gjithë delegatët mblidhen rreth kandidatit me më shumë vota, ndërsa në vendet sikurse New Hampshire përdoret metodë proporcionale dhe delegatët ndahen veçanërisht sa vota kanë kandidatët. Por cili është dallimi mes delegatëve të zotuar dhe atyre të pazotuar? Delegatët që zgjidhen në dy proceset fillestare njihen të zotuar, pasi prej tyre pritet për krajnë kandidatin që kanë zgjedhur, mirë po të dyja partitë Republikanët dhe Demokratët kanë delegat në konventat e tyre që nuk janë zgjedhur prej votuesve. Në konventat republikane përfshihen delegatët e pazotuar, të cilët quhen edhe si të palidhur. Ata janë tre zyrtarë kryesorë të partisë për secilin shtet dhe territor. Demokratët kanë një sistem më shumë delegatësh pazotuar të quajtur superdelegatët, që përbëjnë qindra liderë partiak dhe zyrtarë të zgjedhur. Si republikanët e pazotuar, ashtu dhe superdelegatët demokratë janë të lirë për të mbështetur secilin kandidat që duan në zgjedhjet e hapura dhe të mbyllura. Në shtetet me zgjedhje të hapura, të gjithë votuesit të regjistruar mund votojnë për ndonjë kandidat pavarësisht qëndrimeve partiake. Për shembull, një demokrat mund votojë në zgjedhjet fillestare republikane dhe një republikan mund votojë në zgjedhjet fillestare demokratike. Megjithatë, një votues nuk mund të votojë në të dy proceset. Në anën tjetër, në shtetet me zgjedhje të mbyllura, një votues mund votojë vetëm për kandidatin e partisë që i përket. Por çfarë thot kushtetuta amerikane për zgjedhjet fillestare? Kushtetuta nuk parashë asnjë dispozitë për partitë politike, të cilat teknikisht janë organizata të pavarura që mund t'i bëjnë
e të zgjedhjeve të nominuarit si të duan brenda kufizimeve ligjore. Por më shumë sistemi federali mundson shtetave individuale lirimet më dha lidhur me atë se kur dhe si të mbajnë këto zgjedhje.